Në Kosovë, policia thot se në 6 muajt e parë të këtij viti janë arrestuar 135 vetë të përfshirë në trafikimin me njerëz dhe janë identifikuar 30 viktima të trafikimit. Të të dhëna u bën publike në përfundim të programit 4 vjeçar për luftën kundër trafikimit të qenieve njerëzore në Kosovë, i financuar nga Agjencia Amerikane për Zhvillim Ndërkombëtar. Nga Prishtina njofton hollësisht korrespondenti ynë Besim Abazi. Gjatë 4 viteve të fundit, disa qindra viktima të trafikimit dhe dhunës familjarin trajtuar në kuadër të programit për luftën kundër trafikimit me qenie njerëzore në Kosovë, i financuar nga Agjencia Amerikane për Zhvillim Ndërkombëtar. Përmbyllja e këtij programi po shënohet në Prishtinë me debate rreth forcimit të luftës kundër trafikimit me qenie njerëzore dhe dhunës në bazat gjinore në Kosovë. Në takim u tha se nëpërmjet këtij projekti janë trajtuar mbi 630 raste, në mesin e cilëve mbi 100 viktima të trafikimit dhe afro 500 raste të dhunës në familje dhe forma tjera të dhunës dhe të shfrytëzimit. Zëvendës Ministri i Punëve të Brendshme, Sasha Rashiç, njëherë bashkëndues kombëtar për luftën kundër trafikimit me qenie njerëzore, e vlerësoi lart mbështetjen e Agjencisë Amerikane dhe u zotua për vazhdim të forcimit të luftës kundër kësaj dukurie. Mi smo u prošloj godini izradili strategiju i akcioni plan. Në vitin e kaluar hartuam strategjinë dhe planin e veprimit për luftën kundër trafikimit me qenie njerëzore, ndërsa kemi filluar dhe ndryshimin e ligjeve që kanë bënë me këtë dukuri dhe çdo ditë po synojmë që mekanizmat jenë sa më profesional në këtë luftë, thasë vendës ministri Rashiç, sipas të cilit vendi vazhdon të përballet me sfida në këtë fushë. Ndërkaq drejtoresha e zyrës për demokraci e qeverisje në misionin USAID-it në Kosovë, Tania Urqueta, tha se programi synon të mbështesë luftën kundër njerëz prej formave më të rënda të shkeljes së të drejtave të njeriut. The victims are the most vulnerable members of society. Primarily women and children. Viktimat janë pjesëtarët më të lëndueshëm të shoqërisë, në radhë të parë gratë dhe fëmijët që janë mashtruar, blerë dhe shitur kundër vullnetit të tyre, tha ajo, duke nënvizuar se organizata e saj ka mbështetur me thellësi ngritjen e strehimoreve për viktimat e trafikimit dhe të dhunës dhe duke forcuar mundësitë për ofrim të shërbimeve për viktimat. Ndërkaq që Roberto Kancel, nga organizata ndërkombëtare për migrim që ishte zbatuese e programit, tha se Kosova ka ende mjaft sfida në luftën kundër kësaj dukurie. Unemployment remains one of the big push factors driving internal migration that puts people vulnerable. Papunësia mbetet një nga nxitësit më të mëdhenj të migrimit të brendshëm që i bën njerëzit të lëndueshëm përballë kësaj forme të shfrytëzimit, tha ai, duke nënvizuar se krahas forcimit të luftës kundër kësaj dukurie, kërkohet edhe punë për ndërgjegjësimin e popullsisë për këtë dukuri. Ramadan Ahmeti, shefi i njësisë së hetimeve në drejtorinë kundër trafikimit me qenie njerëzore, tha se krahasuar me të kaluarën, ka një shtim të arritjeve në luftën kundër kësaj dukurie. Vetëm këtë 6 muajori kemi 135 të arrestuar në total, krahasuar me vitin e kaluar, të gjatë gjithë vitit kanë qenë 183 të arrestuar. Gjithashtu çështjen e identifikimit të viktimave të trafikimit, vitin e kaluar kanë qenë gjatë gjithë vitit kaluar 39 viktima, ndërsa këtë vit kemi 30 vetëm për 6 muajor. Por zoti Ahmeti thotë se lufta kundër trafikimit me qenie njerëzore është më e vështirë se sa trafiqe tjera. Për shkak se dallon hetimi i rastit të trafikimit me njerëz me hetimin e rastit të drogave apo kontrabandimit me arma diçka. Për shkak se nëse droga identifikohet është më lehtë, nuk ka nevojë të pyetet, ndërsa në rastet tona ne kemi të bëjmë me njerëz. Shpesh herë ndodh që nuk e pranojnë se hetimi i trafikimit ose ndodh që e pranojnë, por pastaj e mohojnë. Dhe është një procedurë që shkakton do të thotë në proces, shkakton kokçarje, shkakton mund. Në fund të muajit maj, Qeveria e Kosovës dhe Komisioni Evropian filluan dialogun e strukturuar për sundimin e ligjit në Kosovë, në cilin u nënvizuar rëndësia përmirësimit të mundësive të Kosovës për të hetuar dhe për të ndjekur penalisht në mënyrë efektive rastet e krimit të organizuar ndërkufitar, sidomos trafikimin e drogës dhe qenieve njerëzore. Për Zërin Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë.